Çështja ish prokurorit Besnik Cani, shkarkuar nga Komisioni i Pavarur i Apelimit në vitin 2020 dhe fituar pjesërisht në gjykatën e të drejtave të njeriut në Strasburg në tetor të vitit 2022, është rikthyer tashmë në tavolinën e Këshillit Lartë të Prokurorisë. Drafti në KLP u paraqit nga avokati Eduard Halimi me argumentin se Cani në momentin e shkarkimit ishte antari këtij institucioni dhe për këtë arsye ai duhet të rikthehet në detyrë. Kërkesa ka sjellë reagime të shumta. Në 30 mars, KLP nuk e shqyrtoi draftin duke kërkuar kohë dhe për të marrë mendimin nga institucionet të tjera. KLP është shprehur se Cani nuk e rikthen dot si antar të KLP-s, por poshe mundësinë e rikthimit të tij në prokurorinë e Elbasanit. Ndërkohë operacioni ndërkombëtar i monitorimit reagoi menjëherë kundër KLP-s. Sipas tij, çështja Cani duhet të kthehet për rigjykim nga një tjetër trup gjykues. Operacioni ndërkombëtar i monitorimit vëren se Gjykata Evropiane e Drejtave të Njeriut e refuzoi shprehimisht kërkesën e zotit Cani për rikthimin e tij të menjëhershëm në postin e mbashëm, duke marrë parasysh edhe natyrën e shkeljes që u gjet në lidhje me procedurën e vettingut të kërkuesit. Në këtë drejtim, operacioni ndërkombëtar i monitorimit thekson se të gjitha vendimet përfundimtare të vettingut meten në fuqi derisa çështja të rihapet dhe të shqyrtohet nga gjykata kompetente me kërkesë të palës së interesuar. Cani fitoi betejën në Strasburg pasi për shkarkimin e tij kishte firmosur gjyqtari Luan Daci, i dënuar tashmë me 6 muaj burg, konvertuar në shërbim prove për falsifikim dokumentash, dhe Ardian Hajdari, edhe ky i akuzuar për të njëjtën gjë. Gjykata e gjeti shkelje të nenit 6, fraksion 1 të Konventës për të Drejtat e Njeriut, sa i takon të drejtës e një gjykate të krijuar me ligj në vettingun e ish-prokurorit Besnik Cani kundër Shqipërisë. Strasburgu u gjeti shkelje edhe në çështjen e ish-prokurores Antoneta Sevdari dhe vendosi dëmshpërblimin e saj me 25.000 euro, ndërkohë u shpreh për mënyrën e përzgjedhjes së anëtarëve të KPA-s, duke thënë se qeveria duhet të ishte treguar e vëmendshme. Vendimi për Canin duket se ka lëkundur besimin e institucioneve të vettingut, ndërsa të gjithë gjyqtarët dhe prokurorët kanë çuar çështjen në Strasburg. Deri më tani janë shqyrtuar 4 dosje, dy prej të cilave në favor të ankuesve. Gjyqtarët dhe prokurorët pretendojnë se antarët e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit dhe Kolegjit të Posaçëm të Apelimit nuk kanë kualifikimet e duhura.